Ngulfatja e hapsirave të gjelbra mbi ndërtimet e shumta, mungesa e planeve të mirëfillta urbanistike janë disa prej elementeve që kanë karakterizuar zonën urbane të pasluftës. Besoj që ndër njerëzit e duhur që mund të flasim për këto probleme që ndërlidhen me urbanistikën, me arkitekturën, me elementet e prafërta, është vetë arkitekti. Prandaj në studion e emisionit Kuadër sot kemi ftuar Arsim Gërxhaliun, arkitekt të mirënjohur prej Vushtrisë. Në fakt kemi ardhur në konakun e tij. Arsim, mirë se erdhe në Kuadër. Faleminderit që pranuat për intervistë. Faleminderit për juën. Mirë se ju gjeje, në njëjtën kohë ndihuni në radhë. Ambienti shumë i këndshëm, kështu që edhe biseda po supozoj që ka më rrjedh natyrshëm edhe e këndshme. Po shpresojmë se po. A po ngulfatën zonat tona urbanistike, a janë të mbi ndërtume? Po të ngulfatja prej ndërtimit është pak sa relative. Mundet më pa pe dy kanë vështrimeve. Po ngulfatja në vetë vetë mund me qenë si një perceptim që një përjetus i qytetit e ka prej jashtë si ngulfatja prej ndërtimit, po mundet me qenë edhe realitet. Që ka raste shumëta kur prej ndërtimit mund më ngulfat zonat urbane. Të rasti perceptimit kemi të bojmë kur në fakt ndërtimit i paraprin një bazë ligjore, një bazë planifikimit hapsinore mirëfillt, ndërsa për shkak të kompleksitetit të ndërtimit, ndërtimi perceptohet nga jashtë si ngulfatës. Mon, e kemi parasysh procesin ndërtimit në vetë vetë është kompleks, është një proces i zgjatën, është një proces cilin involvohen shumë faktor, i cilje prekat rutinën ditore të banorve lokal, shpesh shkakton pëngesa edhe në infrastrukturë, nga njerë edhe në superstrukturë të qyteteve, edhe për këtë arsye edhe perceptohet si ngulfatës. Edhe e kemi parasysh se ndërtimi nuk është zakonisht zhvillohet në mënyrë të pjesshme. Nuk e kemi një zonë tërë ose një lagje tonë që fillon prej fillimit të ndërtimit edhe gjithçka shkon për zbari. Jemi në ekonominë e tregut lirë kur varësisht për interesave ekonomike, familjare, disa parcela futen në ndërtim, disa nuk pranojnë. Për këtë arsye, vetë ky proces është pak sa i mundimshëm edhe shihet, perceptohet nga jashtë si ngulfatës, si zorshëm edhe një prish si planëve të përkoshme të lagjeve. Kjo është në rastin e mirë kur perceptohet se e tillë dhe nuk është. Dërsa në rastin, kemi rastin kur ndërtimi është me të vërtet ngulfatës e hapsirave dhe i zonave urbane. Kjo ndodhë në rastet kur ndërtimi nuk i paraprin një planifikim hapsinori i mirëfillt, i sakt, nuk dihet ku përdojna me dalë me ndërtim. Fatkeqësisht, shumica qytetëve të nënë Kosovë janë këtë kategorinë e dy që ngulfatjen e kanë realitet, nuk e kanë si perceptim të jashtëm. Nëse veç kemi mundësi pak më ndalë të kjo pikë, për shikusit me spjegu qka po në nënkuptojnë kërë po flasim me bazën ligjore të planifikimit hapsinor, më dhënë, dokumentet e planifikimit hapsinor. Me ligjin për planifikim hapsinor aktual në Kosovë, i cilë është fuqi prej vitit 2013, planifikimi hapsinor të na ndohë në dy nivele, në nivelin qëndëror, dokumentet e planifikimit hapsinor cilat i harëton nivelli qëndëror, e që janë tri nivele, nivele hierarkike, do të thotë, si dhe dokumentet nivelli lokal, cilat po ashtu janë tri nivele hierarkike, por që hartohen prej niveleve lokale, prej komunave. Të nivellit lokale kemi planën zhvillimor, hartën zonale dhe planët rregulluese të holësishme. Për mos me mundu me terminologji profesionale, veç sa me pasë qartë, planën zhvillimor është nivelli maj lartë, është nivell strategjik. Pa dhona teknike për kushtë ndërtimit, më vonë koeficient shfrytëzueshmërisë parcelave në gjashme. Tash për me pasë sa keqë gjendet e na, rrëth 90% e komunave të na, operojnë veç me plan zhvillimor, me plan strategjik. Në më thonë, krejt lejtë ndërtime që ka na i shohem në Kosovë sot,
Shumica aty në lëshohen veç prej nivellit një plani strategik që si që është plani zhvillimor komunal. Edhe kjo pastaj lejan hapsi për ngulfatje dhe për probleme tjera që shpresoj mundemi në vazhdimi diskutu. Pse ndodh kjo? S'ka një interes me... apo s'ka kuadro që mund me kry studimin një farë mënyre, me nxjerr rezultate edhe me pas një pasqyrë të qartë, si me thamë për... Po, planifikimin vetë vetë është kompleks. Është temë shumë, shumë e gjantë. Realisht, me aspektin e planifikimit, është sfid gogja madhe edhe për vendet që planifikimin e kanë tradit ka maqme, edhe janë në një pozit shumë sofistikune me planifikim hapsinor, edhe tash ma tepër umetet me menaxhim urban më umerë. Lërëm të na që realisht baza ligjore ka mungu shumë, e kemi parasysh, jetojmë sot në periudhën e një urbanizimi shumë masiv, shumë të shpejt, në këtë botën. Qka është e zëshme për neve është se faza urbanizimit masiv që tjertë e kanë kalu ndashta pak ma herë, të na përndodhë me një periudhë shumë papërshtatshme. E kemi parasysh që jemi vendin dalën prej luftës rrëth 20-23-4 vite, edhe faza e urbanizimit të na është ka shkon paralelisht me një fazë emergjente strehimit, banimit. Deri para 10 viteve të ne thejmë kushtimisht ka qenë, banimi ka qenë vetëm strehim për shumicën e njerëzve të ne. Ndërsa në bocët banimi është shumë atë përse sa strehim, është një visër e shumë kushteve tjera cilat rrisin kualitetin e jetesis dhe jo vetëm strehim. Të nemon ka përku që pjesa e ndërtimit emergjent, kalimit fazës emergjente, e urbanizimit, tjenë me një ko, edhe atë tjemi papërgaditur në aspekt të resurseve humane në planifikim, pa një tradit shumë gjatë planifikimit, pa vullnet politik, që është shumë rëndësi, pa vullnet politik, si dhe e kemi parasysh një shoqëri që realisht aspektet korruptive dhe dukurit e tila i kanë qëndru mbi kokë vazhdimisht kompleti 20 vjeqarit. I ka këthyrë në kulturë për fatë keshë? është kësy në kulturë dhe kjo veç ka fillu tash me jep ato rezultatet e para, tash perceptimi i se cilet prej neshër që qytetet tona më zërë që mune më rime këmbë, po me gjithate, unë shpresoj që akoma ka për të bo. Natyrisht nuk është e nevojshme të jesh ekspert për t'i kuptuar disa çështje që janë të gabushme, që janë ndërtu keqe, që plët lagje, fjala vjen edhe në krye qytet, janë aq keqe sa që s'ka nevoj për ekspertizë për t'i vërtetuar ato. Në njëherë, kur ndodhen sidomos fatkeqësi, si rasti i tërmetit, për shembull i fundit në Shqipëri që pat pasoja, të shkon mendja nëse të paktën e kanë përmbush standardin e sigurisë këto godine? Edhe kjo është temë për diskutim, temë e hapur, edhe fatkeqësisht po merrem për trajtojmë si temë, veç kur ka fatkeqësi tërmete apo diçka ngjashme në vendet e rajonit apo edhe më larg, ose siç është rasti i Shqipërisë apo rasti i Turqisë, që është në shkallë shumë atë madhe, tash është edhe rasti i fundit në Marok. Po, qështë do qoftë, aspekti sigurisë në botë, sa diku shtohë, është jashtë zakonisht shumë i avancuar në standarde, me kriterë shumë strikte dhe vazhdimisht avancohet monitorimi i implementimit këtyre standardeve. Të ne, ka shumë qka thunë në këtë fushë, nuk është se kushtohet rëndësi shumë të madhe. Jemi dëshmitar se nivelli ndërtimit, intenziteti ndërtimit e në është relativisht i lartë, më në kemi gogja shumë ndërtim, më në shumitën së dëmës qendrat e mëdhaja. Ndërsa nivelli kontrolit cilësis ndërtimit nuk është për nivell shumë të knatëshëm. Në këtë aspekt, më është ta mundimi mirë ndit disa faktorë që ka bojnë, më duke fillu prej mangësive që jenë në legislacionin e ndërtimit. Kemi një legjë ndërtimit e cili është i përshtatur për praktikave të huja,
por që nuk është i përshtatur mas mire për kushtet tona, rrethana tona, kontekstin ton lokal në cilin ne operojmë. Edhe një numër i madh probleme burojnë prej vetë legislacionit. Pastaj prej problemet më dhoja në këtë aspekt është edhe janë resurset humane, nivelli kuadrove ki trupave inspektus të komunave që kanë. Von, edhe ka nivel jo dëshirush në aspekt cilësis, po dhe ka mungesa në aspekt sasis. Pastaj, faktori kryesor që e dobësan këtë punën e sigurisë të objekteve është korrupsioni, korrupsioni në sistem. Është realisht korrupsioni gati ka shëndru themi shtetin apo institucionet publike një spektator pasiv cilësis ndërtimit, në kontrolit të objekteve. Kjo është e frikshme? Është e frikshme edhe nëse nuk ndërmerën masa prej gjitha këtyre që ai tha, prej aspektit reformës në legislacion. Ne patjetër se kemi marrë praktika tuja, ndërkombëtare, se s'kemi çka zbulojmë në këtë fushë. Mirë po ato duhet me qenë përshtatura maksimalisht me mundësi tona bugjetore, mundësi tona kuadrovike, me gjithë faktor tjerë që e bojnë të operushëm mirë sistemin e ndërtimit të këne. Në të kondër të nëse veç lijet kështu, sot për sot thuje kontrolit cilësis vetët në mshiren e inxinjerve të punishtave, inxinjerve të projektimit, ndërtuze, që nuk dija ka një shembull tillë. A kemi ardhë deri në atë fazë sa që për shembull disa gjëra tash jenë të papërmirësueshme? Që mos tinglojmë pesimist, mirë po kemi realist pak të në gjykim. Nëse flasim për planifikim, planifikimi gjithmonë bëhet në përkohë shumë afatgjata, nuk po flasim për një objekt, po flasim për planifikim të lagjeve, qyteteve, edhe janë proces shumë zotëkthyshme. O bëhet planifikimi mirë, o duhet bugjet jashtëzakonshëm pastaj për me mucilsu si proceset këthyshme të proceset e planifikimit. Po të na, jo që ka planifikim që sështë i duhur, po shkolla planifikimit është minimal, është ka shumë pak. Falëm aje, do më thonë, plane zhvillimore kanë shumica e komunave në Kosovë, ndërsa planet hartat zonale që janë nivellet teknike të implementimit projekteve në teren, aty ku ka pastaj intenzitet ndërtimit, shfrytëzueshmërit parcelës, vija ndërtimore, më thonë, janë elemente teknike që e bujnë të operushëm, më thonë, ndërtimin në teren. Hartat zonale nuk e dija a ka në 7 komuna, ke Kosovë e nuk kanë. Ndërsa ligji planifikimit hapsinore është bujnë 2013-ën. Po për këto është fajtori kryesor është nivelli politik. Për shkak se ligji është bën vitin 2013, është zhvendosur ligji paraprak, gjë që ka shkaktu një lloj çarje në planifikim, për shkak se ligji paraprak i ka pas nivellet, dokumentet të planifikimit i ka pas natyres tjetër, ligji i ri ka ardhë me dokumentet të planifikimit të natyres ma përgjësuse, edhe ka shkaktu një qarje mes në planifikim. Pastaj, prej ligjit planifikimit 2013, qeverive tonë i ka nëvi 3 vjetë me prodhu një uzim administrativ për hartim të hartave zonale. 3 vjetë. Qytetet jetojnë, sigur se ne që jetojnë, qytetet janë dinamike. Nuk mund është një qytet me thonë, do shë mundal 3 apo 5 vite apo 10 vite dheri se na përgadisu me bazë ligjore, me thonë, planifikimit, tek pastaj fillon ndërtimi. Jo, njerëzit ka nevoj me ndërtu, njerëzit jetojnë, shtohen familjet, ndahen me zvete edhe është proces dinamik, ashtu që që kemi në jetën e përdiqme. Edhe për këtu arsye, dinamika institucionet publike ka qenë jashtëzakonisht shumë nga dashme raport me dinamikën e sektorit private edhe të nevojave qytetarëve për ndërtim. Do dalim të një dimenzion që paka shumë e përmendët të raporti politikës dhe interesit saj. Mirë po para se të futim me thellë në këtë farë qështje, më intereson edhe një problem tjetër. Shumë prej qyteteve, si që the pak më parë, kanë pas një jetë dë vetën, kanë pas një infrastrukturë në kohën e ish sistemit.
një sistem të kanalizimit fjala vjen të veçantë që tash nuk i përballon me fluksin e madh të ndërtimeve. Si bëhet, si më thon, ky raport, harmonizimi i këtij raporti? Shumë prej qyteteve të vjetra vujnë më të vjetra në farë mënyrën Kosovë vujnë edhe për këtë problem ndoshta. Zonat të historike të tyre kanë mbetë në mshirën e ndërtimeve të reja, e kanë humbë identitetin, plot probleme që mund të shtrojmë, ndoshta vetëm këtë pikë. Po, realisht janë disa aspekte për të cilat mundemi të çojmë pyetjes. Nëse flasim për zonat e vjetra dhe identitetin e tyre dhe për aspektin infrastrukturor zgjerimit të lagjeve dhe qyteteve tona. Te zonat e vjetra fatkeqësisht shumë ka humbje të vaja të fondit të monumenteve kulturore, të monumenteve tjera. Sot jemi në vushtri, qendra historike, vushtris gati shumë pak disponon për asaj që ka pas. Tash përgjithsi në Tena, në vendin tonë, Kosovë, po dhe rajoni, po me thekës Kosova nuk ka pas një fond jashtëzakonisht shumë të madh të objekteve dhe qendrave historike, për me mujtë me bu atraktive për tregun turistik, ashtu si që janë vende tjera, për zonë në Evropa, po pak ma lagë, pak rrethën e dytë Balkanit, nëse e marim. Kështu që është e dhemshme nëse dhaj fondi vogël që ka qenë të dëmtuar. Shumë prej ati fondit ka shku. Ka shku edhe më nuk mundet më kthyn. Më edhe një aset zhvillimit ekonomik nëse kemi pas përmes një turizmi historik, në shumë raste më nuk e kemi. Sa i përket aspektit infrastrukturës, nëse marrë në aspekt të orekë, shumë lehtë e zgjedhshme. Nëse atë që po themi, i paraprinë planifikimi, ndërtimit edhe zgjerimit lagjeve, atër është gjithë brenda kontrolit edhe monitorohet, se në procesi planifikimit është shumë dimensional, është shumë sektorial. Në to marrën pjesë planifikus urban, arkitekt, sociolog urban, inxhinier të gjitha lanive, ekonomist, jurist, do më thonë pjestar të komunitetit lokal, TOJQ-ve, grupet interesit, krejtu marrin pjesë për me qenë që planifikimi të jetë sa ma i frëshmë dhe të përfshirë, gjithë përfshirës do të thotë. Në këtë fasë parashijet edhe aspekti edhe nivelli infrastrukturës. Po të na është dhimshme se ka pos keqpërdorimet më dhoja edhe ka një për mëzdijes, ka një për interesave politike. Na jemi dëshmitar që shpesh ushtru rruga asfalti sipër, po prek pjesa infrastrukturës. Ndërsa lejet e ndërtimit jipën për komplet një lagje, intensiteti ndërtimit për lagje ka qenë me shpia tash 3 fishohet, apo në raste matë këqia 4 fishohet intensiteti i ndërtimit, ndërsa infrastruktura mbetet po ajo që ka qenë. Shpesh është probleme, do të thotë, i politizimit projekteve, shpesh është nga aftësia e institucionëve publike me qenë në hapë me sektorin privat, në sektori privat i ka interesat e vete dhe hecë shumë ma shpejtë në zhvillim projekteve, se sa sektori publik me byrokracit e vete dhe me interesat e vete dhe shpesh edhe me nivelin e korupcionit që silen me përparu në aspekt në zhvillimit e projekteve infrastrukturore. Ju jeni arkitekt edhe ndoshtarë, edhe nëse kene pasë ndo njëherë ofertë, nuk po hamen tësaj që nuk kene interes të filtroni, të flirtoni me politikën. Mirë po, e përmendë dyherë si problem. Jam i prirur të besedhën e asisoj. Po, do me thanë, është folur këtu deri edhe për një farloj mafie të ndërtimit. A mund të nisemi, si me thanë, për i këti konteksti, a ka pasur kësëlloj nivellit të korupcionit të mafis? Mafin e ndërtimi, po më duket, mas shumë të e ka përmend partia që është pushtet. Fakt, Lëvizja Vetëvendosje ka qenë shumë e zëshme gjatë kohës të opozitës. Ka qenë një lejë recitimi i krejt aktorë, ka ndonjë më mafia ndërtimit, mafia ndërtimit. Tash nuk po përmendet, ndo shtasht mundur. Nuk po përmendet shumë mafia ndërtimit. Êshtë dukur në shta. Vetë vetë jo. Unë nuk kam analisë shumë të sakt
për ma fi ndërtimit edhe kufizohem me u zgjatë shumë në këtë temë, për shkak se nëse duhet me bu analizë, është analizë ma strukturore, në duhet me bu institucion nëse ato i kanë këtë informacionet ndorë. Por, a ka ndikime në shumë proceset që të bëjmë me kuptu që ka një organizim që në gjashëm diqka, ka ndikime. Për shambull, edhe mas 20 sa viteve të institucioneve tona, na nuk kena odat profesionista, as të arkitektve, as të inxinjerve tjetë. Do më thonë, profesioni jo nuk është i regulun me legjë. Gjithmonë, sajrë ka provu me bazë ligjore, kemë e kalune për qeverinë, kuvend, gjithmonë ka hasë dikon që është këthy komplet procesit prej fillimit. Në vendet e në rajon, veç na nuk kemi profesion të regulun me legjë. Por komuniteti ka qenë interesum për me regulun? Absolutisht, absolutisht, se për në ryshe nuk mund është me funksionu nëse s'ki organizim profesional, nëse edhe kjo është njona për i halkave kontrolit cilësit pastaj, se përgjësia individualizohet, me licencë të arkitektit apo të inxinjerit, individualizohet përgjësia dhe shtohet edhe një instrumentën sistem për me bu kontrolit cilësit. Ka pas dikim që s'ka mujtë me hisë për para një njësë me tilë, pastaj jemi dëshmitar prej asamblesë, prej Kuvendit Komunal Prishtinës e gjitha komunat e tjera sa shpesh dështojnë votimet e dokumenteve planifikuse në asamblejt tona komunale. Do të thotë, shkam përzo plani zhvillimor ose harta zonale, i kalon krejt filtra tjerë dështon votimin asamblejt. Që ta jep një sensë që diçka nuk është në regullë. Do thotë, grupet e interesit jashtë asambles nga njerë ose shpesher janë matë fëqishme sa vetë asamblet tona komunale për me prodhu, për me miratu dokumentet, planifikim të apsinor, të cilat e stabilizojnë bazën legjore për ndërtim. Në kitë aspekt, ka dyshime, mirë po tash, a janë e ashtu qytyra mafie ndërtimit, apo janë grupe ndryshme të interesit, këto kërë këpët dhëtë me hetu, me kategorizu dhe me zgjidhë pushtetës, e i ka krejt instrumentat ligjor për me zgjidhë. E qartë, po si termë i për ty për mjaftë, si do mas prej Lëvizës vendosje në kohën kër ishte në opozitë, të shtynë të mendosh që për një mand ka diçka që mund të gjërmosh më tutje, po a mund të, edhe një pyte në lidhe me këtë, a mund të bëhet për një mand të spastrimi parave, mës lehetin në këtë farloj industrie? Po, ndërtimi, industria e ndërtimit është, thamë, shumë komplekse. Është, industria e ndërtimit është multisektoriale, ka shumë aktorë të involvune në industri e ndërtimit, shtrijetë në periudhë kohore gjatë. Me ndërtu mekanizma t'ilë që me qenë gjithë shka në kontrolë dhe financiare, shtetit të fuqishme e bojnë, po nuk është industri që së mundet me shërbyje dhe për qëllime t'ila. Mundet. Shpesoj që vjen do njëherë një kohë kur kryon kushte për imen të hetohet, me që ka që të zëshëm kanë qenë disa prej politikanëve. Po, dhe na po shpesojme edhe, me të vërtet kemi pas shpesë ma, të e pas parasysh se edhe ndashtash, nuk kemi sigur, për ndashtash rast i para, apo për rastet para që edhe ministri është i fushës, është arkitekt, ministri i planifikimi të apsinor, më shpresat kanë qenë shumë dhoja, dhe mon, prej një loj reforme apo një shtyset madhe të aspektit planifikimit apsinor, deri të regullimit profesionit e gjitha këto, po hapat një shumë gada shumë. Nuk të regojnë shanja që kanë diçka serioze në këtë farë ndërmarke? Po qëka me thonë, të shkoj ma shumë se gjithë me mandatit. Shumë prej punve ka qenë nevojshme, veç vullneti politik për muzidhë. Kanë ujtë me hecë shumë ma shpejt. Êshtë i fushës të inxinjerisë, arkitekt, i nje problemet, e denë ku kam ujtë me prejkë, cilat pika dhe është me thjeshtë sa që po komplikohet, më duket, po këtë është e vullneti politik. Prej nacionalistëve të opozitës tash kanë përfundu në disa populistë ndoshta. Të pak të në Unionion si njerëz, si njeri që e njehë terminologjin politike, kështu që mos janë të mamë populistë kështu në veprim? Po,
Kanë tinglu vazhdimisht, jo veç tash që janë në pushtet, po tash pushteti t'i shpërfat gjitha ato që a i ke thonë, nëse i ke thonë për populizm, a i ke thonë objektivisht. Sa i përket aspektit planifikimit, hapsinor, të ambientit, nuk është që ka bëti ma tepër se sa ka bëti tjerë dhe i tash. Ka pas nevoj për një ndërhyrje, si me thanë, radikale në këtë fër aspekti? Të planifikimit hapsinor? Po. Unë mendoj që duhet më bëti një prerje sa ma shpejt tash ma mirë. Një prerje kohore, që ka ndodhë dhe i tash, analize holësishme, e këtë pikave dopta, rëshqitjeve që fare kanë qenë në bazën ligjore, në planifikim, do të më bëndë dëhyre radikale. Kirurgikisht me intervenu edhe më bërë reformë, legislacion planifikimit, nëse me ndojnë me shpëtu diqka prej kësoj që ka mbetë. Për nëryshe me këtë sistem të klavitën të legislacionit që fare kemë na, me këtë budget dopë që fare kemë, me nivel të korupcionit që fare kemë, me krejtë rëthonat, kontekstin lokal që fare ne kena, politik, ekonomik, atëherë edhe me këtë legislacion është e pamundshme me... Në vetë vetiju, për deri sa e ki një ligjë që 10 vite, prej 2013-ës, edhe akome nësë një anë prej komunave nuk ka mujtë mu realizu në plët një ligje, kjo është... Tregusi... është tregus i mjaftushëm që ligje do të... Mënë, reformat legislacion do të me ndohë. Kush, fjalla vjen, kush do t'i detyroj komunat që ta zbatojnë ose t'i planifikojnë si që qujtët i hartat zonale, t'i përpilojnë t'i? Ligji pash e ligji obligon. Pasta si tutor në bikqës, monitorus t'y një janë edhe disa ministri, ministrit e linjave, ministri e planifikimit apsenor, ministri e pushtetit lokal. Pastaj nëse harta zonali impakton prek edhe ministri tjerat linjave dhe ato janë monitoruse me një fjallë mon të hartimit të hartave zonale. Po nuk është krejte që kryetarë të komunave ka njerë nuk kanë vullnet politikë për mos me bo, po tash tri dokumente planifikimit të hapsinor në nivel lokal. Për marëm shambull për një komunë letë themit shtime së të ka menitit së me një budget vogël. Tri dokumente planifikuse, nëvojitet budget, nëvojitet staff, nëvojitet procedura, mas pako t'i merë dhe i 2 vjetë një dokument, dokumentet e kanë validitetin rrëth 8 vite, pas 8 vite se cila betyne duhet prapë mu rikëthi, mu revidu, mi nështu krejt procedurave burokratike, mi bidominu të thejme grupet e interesit që kanë njerën brana asambles për me mujtë në marë votë. Është një proces aqë kompleks sa që prej nivellit të organizimit komunave tonë është i pamot shumë me realizu. Edhe kjo e ka prëdhu krekit disharmoninë në fushën e ndërtimit dhe problemet për cilat nësë të përflosin. Një mikë ime thoshte me shaka, po ishte shumë shaka e dhimshme e vërtet një farmyre, që profili politikanit tonë është për para se të aprovoj pushtetin është mediokër. A i vjen në pushtet për të mësuar se se funksionon pushteti. E mu më duke që një farë mënyre nuk kemi pjekur edhe në rafshën e ideologjive, nuk i kuptoj mjaftu shumë. Përmandëm shkarazi pak më parë që thëmë ishte nacionalist, mandej edhe në pushtet u shëndrua në një populist. Po, fatkecish, ashtu është, realisht, plët prej këtyre politikanëve që sot janë pozita, kam fillu të mësu zanatin mëse që kam opozitat. Edhe nuk kam bashkjetu me problemet prej fushave nga kanal. Më thonë, se cila lami unë besaj që i ka problemet e ngjashme me këto që bëjë diskutojmë na. Mirë, po planifikimi hapsinor është, meriton një tretman ndryshe se në realitet planifikimi hapsinor është vetë dora e shtetit. Një planifikim hapsinor unik, kompakt, e të rëgën një shtetë së është unik, të është kompakt. Janë praktikat të mirë njohur a këto. Asë gjë ma shumë se sa ndërtimi, arkitektura, planifikimi, nuk e të rëgën gjendin një shëqërije. Në ashojmë sa që shkemi qëtetet tonë, në ashojmë qëfa nivellu shëqëria. Në nuk mundim me prodhu ma shumë se nivellin cilin jemi. Nëse shtetë e kalon planifikimin,
me një trajtim aq jo serioz, kjo të regon që dhe shoqëria realisht nuk e ka shkallën e seriozitetit shumë të lartë për me pas një nivel të logarithonjes ndaj politikajve. On, e kemë parasysh, Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor vazhdimisht ka shërby si një lloj kusur, një pazarë politike mes partive që kanë marë pushtet. Një kodë gjatë ka qenë administrun, dhe më thonë, prej ministrave që kanë marë nga minoritetet, pa fuqit ma dhe politike, një kodë tjetër gjatë ka qenë prej ministrave që realisht nuk kanë pas asë një ndjeshmëri për fushën cilën kanë me shërby, onë janë kanë qenë komplet out profesionalisht, edhe sot dhe shumë që farë gjendje, do thot kam e planifikimi. Ndë kemi të lashe me qënte ndacake dhe me mbeturinat, ndoshta po kërkojmë shumë për i udhëzve dhe... Po, kjo është tregusin mjaftushëm, dhe atash po flasim për menagjim beturinave, jo për diçka ma tepe, një menagjim beturinave, mos me lanë më bëllu që më bërë rrugë pakalushme. Jo për një trajtim dhe qka shumë mas sofistikun t'yne. Ma kemi problem me menaxhim beturinave, kemi problem me qenë ndacake, kemi problem me gjëra që janë nivellit t'il. Unë lërëm me folë për politika shtetënore të planifikimit. Unë prirem me qenë si do qoftë optimist, kështu që besoj që kë nivel do t'na shtyj e do t'na motivoj që t'bëj më tepër? Absolutisht, unë e thash, planifikimi nuk është proces i lejtë se nuk është leti këthyshëm, është shumë dhe shumicën e rastave irreverzibil. Me gjithate, shkolla ndërtimit të na përveç Prishtinës e disa qytetive tjera, qytete tjera nuk ka qenë, sidomos qytete dvogla, nuk ka qenë shumë e lartë për me pas humbje qashtë më dhoja sa që mos me mujtë me u ritrajtu. Është nëse tash fillohet së mbari, mundemi me... Rigeneru me... Mundemi me... Ostemi me rigeneru, po mundemi me bo një shfaqe matë mirë. Unë të falendroj për këta minuta që i ndave, për emisionin Kuadër. Faleminderit edhe për jush, ishte knaci. Edhe për ambientin e ngrohtë që na i ofrove. Shpresoj të takohemi më shpesh. Po shpresoj, faleminderit shumë. Miq të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Mos harroni të na ndiqni çdo të martë në Radio Televizionin Iliria, si dhe në kanalet tona zyrtare të foldrejt.com.